بلادي كنيك نيلم ولب ايكا يا جنتي لينا لينا تصبرت انا فيا Dhe të përmeher në këmune? Për e një mas një asë, ashtë të vetë si barabar dhe qysh. Hajt, ashtë ti, he? Qëvë, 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 qëvë? Ja, thash, bashkë, bashkë milë qëvë. Hajt, bëjt, pak, e le gjire, ja, bëjt, Ja, hajt, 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 hajt. Kompjuter, televizor. Erda. Çu? Çan, ama ni ha? Yeni kafe me çen. Atın televizyon da kaç gün yapar lan? Yo bir se çan da ya bir marka yı var. Ne de kuruyor? Bizde ta ray yok. Çiş kulat me zër, çiş kulat me zër. Evmasım. Ti ti ti. Ti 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 ato. Rapeti. Ti c'è fermo lì. Come su? E se va per l'anti. Hai un indizio. Hai, c'è, c'è con dal. O c'è di c'è. Indizio, lui viene. Atë. Ti mund me tërë. Pas, sa fejt ditem që ashtu të qëtë. Në sa fejt ditem. Kërë rafejt, të kërë të kërë të kërë. Da? Da, gjë. Ja, atë të mund me majë të kërë. Sto. Da, ku që më të kërë? Ma të kërë. Sto. Po ne, jo, jo. Veç po dridhe. Dridhe, dridhe, shkonga. Nga në përbër, nga në. Gola, për që për të mërë anë a mërë. Shënja unë nga në pak. Probleme të osë. Nga të qësë, prët. Gjënë, shëpër.
هذيك ني التين التين هذيك ني سرعة التين التين هذيك ني هاد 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 هذيك ني شو جمبري بجد شو بيو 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 شو باتك بات هاي دارتي ليه ساقط يا هاي التينا Yeah,
بها قومة نو بها سيرو قومة شو بها سندري قومة